provat dhe gjithë informacioni është pak i cunguar, sepse kemi gjithçka, njohim gjithçka në lidhje me këtë person të akuzuar, por nuk dim asgjë më tepër dhe vetë banorët që atje gjithë e njohin njëri tjetrin. Kur i njohun që kanë bëj shumë pak sepse jam gjithkohës në shkollë, në televizion apo edhe në punë si mjek. Imagjino ata njëri tjetrin që jetojnë, që përshëndeten gjithkohës. Malësia nuk është një vend, domethënë që si është Tirana që ka gjithë secili domethënë pavarësinë vet që nuk përshëndetet atje gjithë një xhiro të bësh në rrugë pa përshëndetur gjithë njerëzit me radhë dhe njihen shumë mirë me njëri tjetrin. Po çfarë informacioni duhet vinë për këtë vajzë? Nuk dihet kush është, nuk është se dihet se kush është, po është si fantazm, është bërë një denoncim me një në rrjetet sociale dhe nuk kemi asgjë më tepër, asnjë informacion. Domethënë ju, mfal, do ta kthej edhe një herë. Juve nuk e dini se cila është vajza e prekur apo cila është nëna që ka bërë denoncim. Asnjë banor në Malsinë e Madhe të paktën me aq informacion sa kam unë deri tani, që kam pyetur shumë aq më tepër ku e dija se do isha i ftuar në Top Show madje. Kërkova më tepër informacion dhe kërkova më tepër edhe nga njerëz të ndryshëm që njoh, të di, as kërkush nuk njihte një pjesëtar të kësaj familje. Dhe për të cilat do them edhe unë më vonë që kam edhe ca dyshimet e mia në lidhje me një vajzë. Dje nga raportimet në faqet e informacionit, faqet online, u tha që kjo fillimisht ka shkuar në komisariatin, apo jo, më korrigjo, ka shkuar në komisariatin e Koplikut. Dhe ata i kanë thënë, ik në shtëpi, mos u merë me malësorët për këtë histori, paka shumë. Saktësisht, se lexova edhe unë informacionin, saktësisht është drejtuar në komisariatin e Shkodrës, dhe të Shkodrës... Pastaj ka vajtur Të Shkodrës si kishin thënë që mos u merr me malësorët, domosë sepse janë të paprekshëm. Janë të paprekshëm. Ideja. Mund të jetë dhe kjo një lloj situata atje që, domethënë, kjo familje fshihet për shkak se e shikon veten të rrezikuar fundit. Nuk ka besim as tek institucionet, po qoftë edhe në syrin e banorëve ku të gjithë e njohin njëri tjetrin nga stigma që mund të kenë prej këtyre banorëve. Atëherë, duke ditur vajza në Malsinë e Madhe, si është një vajzë kaq e pambrojtur, sepse është tmerrsisht e vështirë, nëse në kryeqytet apo në vendet tepër të zhvilluar, ti quajmë si donin, ose unë personalisht unë kam thojza, apo të tjerët mund t'i konceptojnë si duan. Nëse femra atje është më shumë domethënë e pavarur, apo vajza, edhe minorenet janë më të pavarura, nuk e kuptoj domethënë se si në Malsinë e Madhe një vajzë minorene mundet të ngacmohet nga dikush dhe mundet të përndiqet nga dikush. Në ku a ka pse nuk mundet? Sepse a ka baba jo vajzë, edhe duke ditur me duke falni pak, duhet dal diku. Nuk është kaq e lehtë të përndiqesh diku. Nuk është kaq e lehtë të tepër një vajzë. Një vajzë në Malsinë e Madhe nuk është e lehtë, sepse ne duke ditur mentalitetin, duke ditur shoqërinë, duke ditur domethënë rrethana që ndodhen atje. Një vajzë është shumë e mbrojtur nga prindi në radhë parë, nga vllai dhe nga gjithë fisi, sepse në të vërtetë një vajzë përfaqëson nuk e di për shoqërinë apo për qytetin, un po flas për Malsinë e Madhe. Një vajzë dhe vlera asaj vajze, morali asaj vajze përfaqëson vlerat e fisit, vlerat e gjithë lagjës. Madje një vajzë në lagje mbrohet edhe nga djemtë e lagjës. A kemi të drejtë të vëmë pikpyetje? Absolutisht po. Kemi të drejtë sepse prandaj duhet jemi pak më të ftohtë se të tjerët për të vënë pikpyetje për të vetmen arsye që të shkojmë tek e vërteta. Nuk jam absolutisht dakord me gjetjen apo përpjekjen për gjetur shpjegime tek fakti është burri i mirë apo burri i keq. Burri i mirë ishte shumë edhe ai që vrau gruan sot. Fqinjët than ishte njëri për kryer, burri mirë na del edhe ky polici. Po të referojmë histori të vërteta të vrasëve serial, gjithmonë janë burrat më të mirë në lagjin ku jetojnë. Gjithmonë ka një lloj shoku në tilla raste që thua për mua kjo gjë nuk qëndron. Ky mund të jetë apo është siç ka pranuar edhe vet, një njeri me ato perversitetet e veta, i cili në jetën normale mund të jetë krejtësisht shembullor, mund të jetë një mësues i mirë, mund të jetë një polici i mirë, mund të jetë një tregtar i mirë, mund të jetë çfarëdo, por në jetën e vet private ka ato perversitetet e veta që janë normale për sa kohë janë brenda privatësisë tia dhe nuk cënojnë diku tjetër. Se çfarë ka ndodhur, këtu duhet të ndalojmë. Këtu është pjesë e një hetimi tani. Ky vetë ka pranuar, këtë video e ka bërë. A ka shkaktuar dëm ky me këtë video? Kjo është pyetja. Pyetja që nuk mund të japim përgjigje. Dhe kujt i është adresuar video, zbulon nëse ka shkaktuar dëm apo jo. E një gabimi, të rënd profesional nga një media e cila i shkoi me post një video me një intervistë pa takuar as njeriu, pa parë as personat, e mori për ekskluzivitet. Dhe e plasi, tha ky është perversi që ka gjërmuar një viktimë. Dhe atëhere,
kryengritja popullore në Facebook shpërtheu, policia vajti arrestoi një njerëz dhe sot kërkon denoncues. Po në rast se nuk do ta shpërthente kjo media, ndoshta nuk do të kishim sot një person potencialisht të rrezikshëm për dikë, për një 15 vjeçare. Un po bëj një pyetje hipotetike, përderisa tham që janë të hapura të gjithë opsionet. Po sikur ajo video t'i drejtuar për një grua madhore në mosh, jo një vajzë 15 vjeçe. Çfarë të drejtë morale kemi ne të tjerët t'i bëjmë gjyq popullor këtij njeriu sot? Jo, un deri tani shoh video të tjera. Un kam video të tjera dhe kam një tjetër, një raport me këtë moralin që ne duam t'ia vendosim, t'ia veshim të tjerëve, një pjesë tjetër raport me ligjin. Un jam politikan dhe gjithë secili në këtë vend si bashkëton shoqëria në raport me ligjin. Dua t'ju them dy fakte. Këto më fal, të qëndrojmë pak sepse e lajmërove dhe sot tani, që ka video të tjera. Sqarohet kjo gjë. Do ju them tani disa fakte. Një, personi konkret në fjalë është larguar nga policia e shtetit më përpara për arsye se ka pasur akuza për ngacmime seksuale dhe për abuzim. Ka më përpara? Para vitit 2013, tani me vit konkret nuk e mora, do ja u sjell, do ta kërkoj dhe atë, kam kërkuar që të më gjenë edhe dosjen, ka një historik. Është vitin është akuzuar. Pra këtu është një shkelje sepse i është larguar dhe është rikthyer. Në vitin 2 ky person është larguar, pra e ka një precedent. Së dyti, në vitin 2015, ky person është komisioner i Partisë Socialiste. Pra, një arsye dëshira madhe për të dhënë gjyrë politike. Të lutem. Ai është komisioner i Partisë Socialiste, ndërkohë aty të gjithë janë o të Partisë Socialiste, o të Partisë Demokratike, po janë njerëz mbi të gjitha dhe janë malësor. Të lutem, se nuk është çështja këtu është raport me ligjin. Dhe të gjithë njerëz janë edhe ata përballë janë njerëz dhe ne duhet të ngrejmë alarmin për ata që dhunohen. Jo për këta që kanë fytyrën e shtetit, cili do qoftë. Tani, ka qenë komisioneri i Partisë Socialiste. Nëse je komisioner, është një shkelje tjetër dhe përfaqësuesi i partisë politike ti nuk mund të rryesh në policinë e shtetit, sepse je partiak. Policia e shtetit është jo politike, jo partiake, i shërbim të gjithë qytetarëve. Për shkak të kësaj këtij angazhimi, ky ka hyrë në radhët e policisë shtetit. Është rifutur. Tani vim te pjesa tjetër e shkelljes. Është rifutur në polici. Tani vim në diskutimin tjetër. Mund ta ludohet se është larguar pikërisht nga Partia Demokratike tani. Ta përfundoj pak se ka diskutimi, se nuk është diskutimi, është diskutimi ligjor. Pjesa tjetër që është shumë e rëndë prapë është që një 15 vjeçare apo një në moshë madhore që shkon dhe denoncon, dhe këta kanë të konfirmuar nga policë të komisariatit të zonës, që shkon të denoncojë dhe denoncimi nuk merret për shkak se ky ka lidhje të forta politike. Si vetë regjistrohet? Kush është personi që ka vajtur të denoncojë? Nëse vetë regjistrohet ai vetë shantazhohet. Ja po ja u them se si. Jo, është shumë e rëndësishme për ta sqaruar sepse mungesë të provave të tjera duhet i referohemi këtu. Ja t'u them se çka ka video. Video ka vetë regjistrim të personit me zonja të tjera, po i quajmë, me gra, në të cilat ky zotria i vetë regjistron i mban dhe pasaj shantazhon duke ja uquar që un kam këtë video nëse ti denoncon etj. Për t'i mbajtur gjatë gjithë kohës në për t'i tërhequr prap, për t'i thërritur prap. Pra këto videot janë video që i ka regjistruar vetë zotria dhe kandal. Pra janë video që ka regjistruar, janë video se duket që i regjistron vetë dhe i regjistron edhe sy të këtyre. Janë vetë regjistrime. Po regjistron veten apo regjistron veten edhe personin, veten dhe personin dhe viktimën, po ta themi. Po veten dhe viktimën. Pra këtu kemi një lloj skllavërimi që një person që përfaqëson pushtet, shtet, që duhet të jetë në ndihmë të këtyra, merr dhe e kthen në skllave një njerëz, pavarësisht moshës. Si ka ajo që më shpëtoi është i tmerrshëm. Si ka mbritur dhe tani vjen te ministri i cili prit një sekond, mos ti djegim të gjitha ato për një herë. Si ka mbritur këto video që kanë ardhur tashmë në inboxin tënd, si kanë mbritur në duart e policisë? E pra policia thot denoncimi që më vjen mua është që ne na kanë ardhur denoncuese, vajza gra, se nuk dua ti hy moshës, të cilat kanë denoncuar bashkë me videon që ky na shantazhon, por kërkojnë që këto të mos bëhen publike. Pra, videot mos bëhen publike dhe të ketë mundësi që ti sekuestrohen apo ti azgjësohen këto video duke marrë masa për personin. Nuk ka asnjë lloj mase sepse personi ka lidhje politike. Dhe këtë nuk është se e kanë nxjerrë një media afër Partisë Demokratike, nuk është se ne kemi pasur diskutim para. Muam ka ardhur sot këto të tjerë, sot këto gratë të tjera kanë denoncuar që kanë dorëzuar videot. Policia, domethënë ka disa denoncime në shtetit. Denoncime të regjistruara ajo. Alban, shikoj se ka një kështu, ka një raport zyrtar
dhe një raport që quajmë denoncim. Denoncim zyrtar në kuptimin e marrjes procedurale të denoncimit nga policia e shtetit nuk ka dhe këtu është problemi, sepse policia e shtetit nuk e regjistron as si kallëzim, po të merr edhe të thotë ikse çfarë e di. Këtu ka një denoncim. Këtu ka një denoncim në kuptimin qytetar, që një qytetar shkon në komisariat dhe do të denoncojë. Dhe s'ta merr askush denoncimin. Çfarë quhet ky? Policia ka marrë. Po ndërkohë polici ka videot dhe po i sjell. Po si, po si. Dhe policia po thotë o zotrin, nëse ka marrë videot ky polic kur s'ka pranuar denoncimin. Ja se si. Tani, se çfarë ndodh brenda komisariatit, ne nuk dim. Ne dim një fakt, që videot ekzistojnë, që zotria ka qenë i lirë deri më sot, që policia sjell videon dhe bën publike. Të paktën dy video që disponoi unë, apo të paktën videon tjetër që e disponon media. Pra këtu jemi në një situatë ku ky zotria e ka vesë këtë punë. Dhe ky zotria është larguar për këtë punë. Tani ja do ta kthejmë diskutimin e do bëjmë hetimin e këtij. Hetimin pa diskutim që do ta bëjnë organet lizbatuese dhe duhet kthyer në të kundërt, në situatën kur janë të përfshirë njerëz që kanë të bëjnë me shtetin dhe përfaqësojnë shtetin, nuk mund dalë ministri thotë që kemi hallën e po kërkojmë denoncusin se kemi hallën e këtij. Pa diskutim që armiku nuk është ky, se pasaj del armik protestuesi jo polici, armik del ky jo ai në të njëjtën situatë siç u sollën me Kavajën, që nuk duhet dalin, nuk duhet dalin. Shumë mirë që ja keni çuar ministrit këto video. Po është publike, më çfarë të çoj? Jo, këto që keni juve. Është publike, pra, denoncimin e kanë bërë publike, duket publikisht se ku është dhe ministri nuk është personi që merret me hetimin. E ka policia e shtetit. Ministri, një foto që ne kemi parë sot Saliani të postuar nga juve, është një foto e ngjashme me ato çfarë ishin ditën e parë. Jo, shiko. Tani po flasim. Tani po ta ktheni foton, po ta ktheni foton aty. Video që ju posedoni në inboxin tuaj. Jo, ai keni dorëzuar gjikundi apo jo? Nuk është video e ngjashme, tani po ju them diçka tjetër. Ktheheni videon, aty është personi, unë kam bërë me flu, unë kam bërë me flu atë zonjën. Jo, është ky personi, është zonja përballë, ai është duke kryer aktin aty. Dhe unë kam mbuluar që mos duket, po duket te pjesa flu, çka person tjetër. Tani u nuk mundet që këti ministrit që thot nuk gjej dot denoncu, nuk gjej dot se kush e ka denoncuar, ti çoj dhe këta dhe ta nxjerrin prapë ai ministrin dhe të marrë akt ndaj atyre. Kupton apo jo? Pra këtu është një situatë ku ky ministër që shkon në Malsinë e Madhe për të bërë show, mbron prapë thotë që ne nuk gjejmë dot denoncusin. Jo, më këtu diskutimi është që nëse ka njerëz që dhunojnë gra, nëse ka njerëz që përdorin postin publik për përfitim, nëse ka njerëz që sillen në këtë lloj mënyre, këtu është i gjithë diskutimi publik dhe hajde të dënojmë ata. Nëse ka një denoncim si ta vërtetojmë. Këtë do merremi. Këto duhet të ketë prova tashi që të tani ku e dimë ne? Ti bëhet gjyqje publike dhe ligjore. Shiko, të lutem. Tani si e bëjmë ne ka? Denoncusi ky nuk shpëton. Ku e dimë ne? Është apo s'është denoncusi ky nuk shpëton? Se nuk shpëton. Po ja po jo themun se ka një vepër penale që janë akte të turpshme në publik. Vepër penale është e tillë. Sigurisht e tjera e tjera. Nuk shpëton dot ai në çfarë do lloj situatës ta marrësh. Ka bën publike i ka bërë në shtëpi ai. Të lutem. Tani nuk është në shtëpi ai. Është motel. Muhabet. Po jo, mas. Vjen të thotë dalin trotuar. Asa ty se mund të jetë punë vet. Unë nuk dua të them detaje për gjë. Kjo është bëu po një gjë. Unë jam duke u marr me çka kemi në policie që mund të ishte i përshtatshëm për komunitetin. Si? Një efektiv policie si është i përshtatshëm për komunitetin në këtë zonë. Jo, shumë pak. Në çështje ti ka gjithë këto zullumë në mbrapa. Ç'a zullumi mund të ketë ky tjetër? Historia pra mos marrja denoncimit. Po edhe kjo është çdo që përgjegj një minorenë është duhet shkurtë këto prova të rezultatit. Çdo që ta përfundoj se ne themi, shiko ç'a themi ne tani. Shiko ç'a themi ne. Ne po themi që sistemi nuk funksionon. Ne po themi që këtu ka njerëz që abuzojnë me sistemin dhe presim që ky sistem që abuzon nxjerrë këta me hetim që janë nuk ka mori kallëzimi. Nuk është problemi këtu zotëria. Shiko, po ju them diçka. Ç'a ndodhi me rastin? Se është rasti i freskët prapë tjetër. Ç'a ndodhi me Kavajën? Atëherë me Kavajën ka ndodhur. Është e njëjta histori që këta zotrinë nuk e merrnin denoncimin derisa u bë publike. Jo, s'është vërtet. Është një dhe histori plotësisht. Po s'është vërtet. Pra, këtu nuk merret. Nuk merret asnjë denoncim nëse nuk ka denoncim publik. Mos përsëritet më një herë. Ka qesh diskutimi këtu. A funksionojnë institucionet apo nuk funksionojnë institucionet? Në këtë fazë sa kanë bërë hetime, sepse celulari zotërisht është sekuestru. Ato video që disponon deputeti janë edhe në celularin e atit, po janë edhe materiale tjera. Ata persona cilët janë përfshirë atë video, janë marrë në pyetje, nuk është se kanë një kallëzim të drejtë për drejtë ndaj këtij, kanë pranuar që kanë pas raporte, se thonë se është edhe hamshor. Po i tillë është SPZ-ja e Malsisë Madhe, edhe pse kishte për detyrë që të hetonte kriminalitetin, qoftë nga çmimet e të gjitha, po e kishte këtë perversitet. Ky e ka pranuar sot,
Çka ka pranuar? Që videon e kam xhiruar unë, ja kam dërguar dikujt tjetër, jo një minorene, por edhe ky dikujt tjetër, të paktën nga verifikimet e numrave si në WhatsApp, si në këto platforma të tjera, nuk rezulton e dërguar me dikujt tjetër. Dhe këtu është aty ku ka ngjecë policia, po nuk jo se lehtëson dërguar askundi tjetër, po jo se lehtëson zotrin. Zotrin kjo nuk e lehtëson, zotria nëse do dal, do të ketë mas siguri arrest me burg pa fat. Supozohet që jemi duke folur për një çështje gjinore dhe jemi katër gra këtu dhe s'po na bie rada të artikulohemi. Po ajo jemi duke folur për rastin. Do flasim në pjesën e dytë. Për dhunën midis adoleshentëve, jo për çështje gjinore. Patjetër. Është çështje gjinore. Jo vetëm. Ajo se çka dua të them është që si qytetar, i vetmi informacion që ne kemi është informacioni që merret prej medias. Dhe informacioni që ne zotrojmë deri tani është fakti që një oficer policie akuzohet për ngacmim, për abuzimin e një të miture. Kaq, nuk kemi asnjë lloj informacioni tjetër. Hetimin dhe detajet e hetimit i takojnë policisë. Unë nuk mund t'i di këto detaje deri në momentin që ato zbardhen nga ky institucion. Dhe mendoj se ajo se çka është e vlefshme në një rast të këtill, në një çast të këtill, është debati publik dhe sjellja e vëmendjes, sjellja e vëmendjes tek fenomenin vetvete. Pra, bëhet fjalë për një rast abuzimi, abuzimi me detyrën, abuzimi me një të mitur, dhe bëhet kemi të bëjmë me rastin e dhunës me bazë gjinore, sepse dhuna vjen nga një burr në pozita pushteti dhe force ndaj një vajze të mitur. Sigurisht ajo se jemi akoma në supozim. Problemi, po në supozim, po ky është informacioni që ne marrim dhe neve diskutimin e zhvillojmë në bazë të këtij informacioni. Ajo se çka ndodh publik, po ka shumë raste ku media mund t'ia fusi kot dhe pastaj bëhet një gjyq publik. Jo, po ja ky është problemi, po ky është problemi që ne nuk zhvillojmë një diskutim dhe një debat publik dhe ajo se çfarë ndodh, jo vetëm me rastin në fjalë, po edhe me rastin e abuzimit të vajzës në kavaj dhe me shumë raste të tjera të ngjashme, është përdhosja e dy fishtë të tyre ose viktimizimi i mëtejshëm ose dhunimi i viktimave dhe përdorimi i tyre, sidomos nga të gjitha palët partiake. Sigurisht një gjë është e sigurt që personi në fjalë me këtë që ka bërë është jashtë normave dhe kotave që duhet të ketë një efektiv i policisë. Po ajo që implikon situatën ose e rëndon është sjellja dhe qasja që i ka bërë vetë ministri i Brendshëm situatës me pyetje që janë retorik. Nuk mund dali një titullar, aq më shumë ministri i Punëve të Brendshme dhe thotë pyetja që na lind neve është se kush është denoncuesi. Po kush është denoncuesi? Pra pyesim ne tani ministrin. Nëse ti nuk arrin dot na tregosh ne se kush është denoncuesi, për çfarë po na pyet ti? Kjo është situatë absurde. Ne kemi kapur kriminalin, po tani duhet fillojmë dhe të kërkojmë denoncuesin. Tani çfarë denoncuesin? Kjo është një qasje jo profesionale, jo etike dhe jo institucionale. Që ministri del vetë dhe bën këtë lloj pyetje, unë e shoh komplet pa vend. E para ndërton një po bën thirrje, hajde denonconi. Po kujt? Për çfarë? Ati që nuk po vjen denoncoj. Po si mundesh? Po si pse jo? Po ti bëj një hetim. Kur ti domthon jeni përpara një situatë fantazëm. Ti bëj përballë situatës fantazme, përballë situatës reale. Ka video, nuk është fantazëm. Jo, por edhe denoncimi ke një destinacioni i videos është fantazëm. Edhe denoncimi ke News Bombi është fantazëm, sepse ata janë kolegët tanë, ata nuk kanë bërë një destinacioni. Destinacioni i videos është për median. Po, pra çkoza s'ka gjetë deri tani ke policia. Pra, vetë qasja që ka bërë ministri është e gabuar. Ministri bën një hetim pra institucioni dhe del me një deklaratë se çfarë ka ndodhur për atë që ka në fokus dhe në lente aq sa ka. Por nuk mundesh dalësh të bësh retorika të tilla që të tregosh se ne nuk jemi të fajshëm, se nuk ka një person që po bën denoncimin. Pse nuk e mbaj mend tani saktësisht sa ishte shifra, po diçka te 30% apo jo. Kam përjetuar dhun ose njohin dikë që ka përjetuar dhun? Dhunë flasim këtu fizike dhe seksuale, po në fakt nga studimi ka dalë që 22% e këtyre të rinjve kanë përjetuar dhunë në marrëdhëniet intime, sepse ky studim flet posaçërisht për dhunën në marrëdhëniet intime, mes të rinjve. Kur thoni dhunë për marrëdhëniet intime, nuk po flasim për praktika seksuale që kanë dhe dhunën brenda, po flasim për dhunë të formave të ndryshme brenda një raporti intim. Të kësaj moshe. Ka arsye pse ndodh kjo?
Kjo ka arsye, në insert ju e përmendët që një nga arsyet është edhe fakti që këta të rinj dhe të reja, sidomos përqindja më e madhe e tyre, vinë edhe nga situata të dhunshme, vinë nga familje në cilën ata kanë përjetuar pikërisht dhunën në familje. Dhe kjo do të thotë që kanë një model? Kjo do të thotë që kanë një model, kjo do të thotë që të gjithë ne vimë nga një shoqëri e dhunshme, pra jemi pjesë e kësaj shoqërie, po sidomos ta të rinj, që e pranojnë dhe dhunën më kollaj, le të themi, më lehtësisht, sidomos këta janë të predispozuar, jo vetëm të dhunojnë, po janë të predispozuar dhe për qënë viktima. Për të dalë tek pjesa e mosta është më rëndësishme. Studimi fund që doli mbi bulizmin ishte që në shkollat private është bulizmi shumë herë më i madh, pra tek fëmijët që presupozohet që kanë një rritje ekonomike më të madhe se shkollat publike, është herë më i lartë. Është ajo që thit me materializmin. Sepse edhe ndjenja e entitlement, nuk është gjithmonë varfëria, nuk është gjithmonë varfëria, pra nuk është gjithmonë varfëria që një fëmijë që janë më të varfër janë presupozon që të jenë më absolutisht. Sigurisht që kjo është një indikator, por jo gjithdomosdoshmërisht është gjithmonë e vërtetë. Ma forfe që Shqipëria është qyteti të gjitha të këqijave, ku dhuna është. Jo, është fenomen. Po ne dhunën e thamë, është publike. Pa kujdesshëm te pjesa e përcaktimit. Përfitoj nga rasti të bëj një pyetje nëse keni ju dijeni për studime analoge të bëra në shoqërinë angleze, ta them. Sapo citoi? Në shoqërinë gjermane, në shoqërinë amerikane, si qëndrojmë ne në raport me shoqëritë të tjera, a jemi vërtet një xhungël? Jo. Është fenomen global, jo. Ky studim është marrë edhe me në këtë drejtim, pra duhet të qartësohemi çik. Sepse kam përshtypjen që duke treguar gjithnjë më shumë agresivitet nga ç'kemi, duke treguar gjithnjë më shumë tendencë të keqe nga ç'kemi, me sa duket ndoshta edhe ushqim mund të përgjigjem. Ky studim është bazuar pikërisht në studime të tjera të mbarshme botërore, madje edhe pyetësori që u drejtuar trimve është marrë nga një pyetësor i një studimi të njohur, të famshëm amerikan, po themi, kuptohet është përshtatur brenda kontekstit shqiptar, pa tjetër, dhe është fenomen global. Okay. Kemi qënë gjithë adoleshent, dhe kuptohet që ka dhe një raport dizekulibri midis asaj që është pjekuria seksuale dhe mendore e vajzave 15 vjeçare dhe djemve 15 vjeçare. Ne dim shumë mirë kush merret në këtë fushë, që ka një diferencë dhe një zhvillim më të madh femra se sa mashkulli. Dhe dhuna në një lloj mënyre këtyre meshkujve është pikërisht, edhe shkenca e thotë, është një handicap i tyre për të kompensuar këtë dizekulibër mendor. E para, e dyta, tek dhuna është ADN. Neuroshkencat e fundit, kognitivet, e kanë vërtetuar dhe nuk ka më njëri që ta heqë këtë nga vërtetimi dhe shkencat biologjike, gjenetike, mbi gjitha, e kanë vërtetuar, është çështje ADN-je. Një baba i dhunshëm apo një nënë e dhunshme në genet e veta do të transmetoj një gen dhune që do të shfaqet. Dhe nëse do të gjej terrenin e përshtatshëm, do të shpërthej. Terreni përshtatshëm vjen në kushte sociale përgjithsisht Tolerante ndaj dhunës dhe një sekond, ta mbaroj të lutem se tashti do ta mbaroj, nuk e lëmë fjalën. Dhe përsa i përket faktit i cili lidhet me shtresat sociale, kryesisht fenomeni familje të pasura kanë tendencën të formojnë fëmijë rebel në adoleshencë, që kanë tendencën e punk, ping, pong, që janë ato në Angli, dhe Anglia ka problem pikërisht ke shtresat e pasura, por dhe Shqipëria ka filluar ta ketë me adoleshentët e familjeve pasanike që i plotësojnë çdo tek, por nuk i japin afeksionin shpirtëror, dhe a ku doli fenomeni dhunë, të kthehen të dhunshëm për kompensim, ky është ligji kompensimit natyrës, dhe nga ana tjetër, jo të gjithë, flasim si fenomen social.